Unë mendoj që këj proces duhet kishtë të njësur në dryshë. Qeveria duhet kishtë të njësur një fushat të gjërë komunikimi, edhe diskutimi me gjithë grupet e interesit. Duke përfshirë shoqërinë civile, duke përfshirë sindikatat, grupet e interesit, shokjata, domat e biznesit, sepse në këtë mënyrë do i bënd reformat më të pranushme. Me këtu referohem edhe pjesës që juve thatë për cilësine produkteve për shumë vullë. Më qëfë se përfshi e shën e fermerëve që në këtë fasë, qëfar të keqë mund të kishtë, që ti diskuton me to, që standardet dhe produkte duhet jenë këto. Le tjere e kanarë, dhe nga vetë brëndat të majtë të skanarë dhe e tjere. Që pesticide duhet jenë këto, që inputet duhet jenë këto, dhe po mh. diskutojmë një gjë shumë konkrete, me qënë se po, bujësia është po, konkrete. Dhe këtë diskutimi në barë komtar, do e bënd të procesin edhe më të thjesht për shqiptarët, edhe më konkret, që ta di se qa pret nesër. Unë kam djerë keqardhje, para dy vitesh në mos vukaboj, kam ishën me drejtu e në përparsh me parshme, të delegacionit bashkimit e Europian Zotën Hohman në, në Korç, kemi bërë një diskutim të hapur me studentët. E kemi folë për proces e integrimit, për fondet, për fondet e i pardit që fatke i si vodhen, për me qënë se ishim në Korç dhe ishte diskutimi për fermerët, për politikat dhe mbaruam gjithë diskutimin, a keni pytje, ishin 5 pytje, të 5 ta ishin kur mund të largohem mund, në format ndryshme kur mund të largohem unë nga viti 2 dhe shkoj në një universitet në Athin, se ishëm në korë që neve dhe diploma ime është e njëjtë, kur mund të hiki unë dhe të punoj në një vënd bashkimit e Europian, unë ndjeva e trishtuar kur mbaroj takimi. Sepse thash, mirë që nuk ka një, një kuptim për këtë proces, po si mund të jetë dëshira e gjithë shqiptarve largimi? Dhe prandaj, kur diskutoj për proces në integrimit, kam kërkuar që këtë uh, diskutimi komptar i gjërt kishtë ndodhë me kohë, të kishtë të ndodhë edhe për njerëzit për të kuptuar se qëfar presin, po edhe për ato që do zbatojnë reformat se qëfar do ndodhë. Zërët Abagu, ju, ju përmëndët klimën e rëmduar që është në kuvendin në Shqipërisë dhe e kërkesën ju thatë për sëritur po drejtë opozitës për një uh, qeveri teknike. Këto janë dy element cilat nuk parashikojnë fare konsensus apo mirë kuptim, po parashikojnë furtun me të në vërtetën, sidomos ku po stina stina uh, elektorale. Si mund të futet Shqipëria në këtë proces konkret integ integrimi uh, apo negocimi për integrimin uh, në momentin që nëse rikthehemi klasërit par, të parkut vepunë të institucioneve demokratike ne kemi një parlament uh, të uh, të bllokuar, pothuajse jo funksional dhe uh, dhe ndërkohë një opozitë e cila praktikisht nuk e njeh këtë qeveri. Praktikisht. Tani, uh, roli parlamentit, me thënë drejtë, unë jam deputete që në 2013-ën, ka ardhur në rënje. Ka ardhur në rënje cilësia debatit parlamentar, ka ardhur në rënje cilësia e përfajsimit politik në nivel qeveritar, ka dy ministra sot me cilët në mund në bëjt debat. Janë asë njëri, mjë që nuk njofin fush në tyre, për nuk i njef asë kush njërës, që të kenë një qëndrim politik, publik, që ti të bësh debat. Ka rënë hapsira opozitës në parlamentit? në udesh 4 muaj e protest pak muaj më parë që të mërë një mdy komisione jetimore. Mm -hmm. uh, ka rënë cilësia edhe i liqëbërjes, ka rënë uh, i gjdo gjënë fakt, reflekton parlamenti, uh, reflekton pikër i situatën ku ndodhet edhe sot qeverisja uh, dhe, dhe sielja majoransës në parlament uh, nga pikpami o zërpimit të, të pushteteve për mua është e pa pranushme, e pa konceptushme. Për mua të pak të një që i përdor, uh, që i përdor institucionet. Uh, Unë shpresoj që neve në këtë procesit do të njësim tani për negociatat, kemi mundësi që për të gjitha gjërat të cilat kërkojmë një vëmëndje më të shtuar, një ndërgjejsim më të matë, të bëjmë thirje vëndeve antare. Dhe metodologjia e re lejon që se cila prej vëndeve antare të si edhe misione fakt mbletës në Shqipëri. Mm -hmm. Edhe unë mendoj që re duhet të ushtrojmë këtë të drejtë Praj, që për zgjedhja. Pra, pra, ju, si përfajsu se opozitës, po si sekuretare Komisionit e oposizës, do kërkoni që vëndet antare në fazat e caktura të, të vindet në bledin fakte? Unë dhe të kërkoj që procesis gjedhore të ketë një monitorim më të shtuar Mja, të se sa më Ako, të shtuar se, të, osu, të, se, se, se sa sa i ose bëhe e odirit. Uh, unë dhe të bëjthirje gjithë vëndet antare edhe zyrtarisht që të vindë dhe të shikojnë se që farë ndodhë Shqipëri në një proces gjedhore. Uh, do t'i bëjë thirje gjithë vëndë e për vëmëndje ndaj vendimet që ka së kushtetusa. Uh, pra, besoj që duham që t'a përdorim këtë proces, për të tërhejshur vëmëndjen ke nevoja imediate për të ndryshuar uh, statokon këtu në Shqipëri. Pushteti, si e akumulon vendimarjen, i cili nga ana tjetër kërkon më shumë pushtet, dhe pastaj ndodhë kjo lidhja që ka ndodhur këtu me krimin organizuar, me oligarkin, me monopolet, se pushteti pasaj të lezeton dhe t'i arrin në atë moment që ndodhet sot Shqipëria me një me një akaparim të jashtëzakonshëm. Ai i ndruan në faktin që për shembull ë uh, mund duket fair kjo që, që thoni ju, pasi un jam totalisht dakord që nëse ne duhem bëjmë pjesë e, e bashkimit Europian, bashkimit Europian duhet vidhë nga monitoroj shumë afer, dhe tash që jemi të faza e nekucimi direkt, edhe ti nuk ishë mangdot, si shtoni ju, dhe po ju besoj uh, ju, uh, vëndet atare kanë të drejtë qërën misione individuale, thoni ju, pra, për shumë Greqia mund të qoj Një mision mi, fakt mbledhës. Një që jam, jemi të Greqia, ishte, ishte vëndi që hoqi uh, blokimin, dhe kjo duhet të nëshë për të duhet të kjitur, që Greqia nuk e pengojnë në sekundë fundit uh, procesin e, uh, e njësës negociatave direkte, por, pa e lemërë me përmesin përfajsuzit saj që uh, do vëzhgoj me shumë kujdes që është e minoriteteve. Dhe... Uh, Më përsh... bëj një komend këtu të shkurëtër. Po, po. uh, Drejtu si Komisionit më parë parlamentar stabilizim më nësotësimi, Zoti Manolis Kefaloganis, ishte përfajsu si Greqis. Dhe a i flisë të mua për zgjedhjet në Himar dhe më thoshtë të mua qëfar ka ndodhë në Himar dhe i thashë të lutëm ndaloj, thashë, sa që ndodhë në Himar, unë i, un i din kur i zintim, tani po i shikoni ju si vëndantar. Dhe u arridhë dhe u kuptuaj që ky problemi zgjedhjeve, kur i ndodhë një minoriteti me një situatë ka ishtë madhe mediatike, me një vëzhgim ka ishtë madhe, shfar më ndodhë një situatë reale. Dhe kanë qënë diskutimi që ne jemi pasur të një vitet e fundit. Jam dakor me logikën të por ndruaj, ndoshtë adhe s'ka për ndodhur, që përshka këtë temit të interesave të veta që ka Greqia, kuptohet, që do vendë bronë interesat e veta, këtu s'po e pare që pra nuk po e hy komentit për interesat e Greshis, më ndodhë që përshka këtë këtëre kërkesave të, të drejta dhe të ndershme që ju mund bëni për ardhën e këtëre misioneve, fakt në cilë një misioni cili ka një tjetër mision bronda. Shiko tani, vëndet antare në së parës duhet i paregjukojmë e para dhe dyta duhet hecim paralelisht edhe me i den që tashmë mund të kemi një situatë tjetër përsa i përket vendimeve në proces në zgjerimit që lëvizin nga unanimiteti që mund tjenë vendime konsensuale me një shumit së të cilësuar. Që ndoshta mund të këtë vëndë antare që nuk janë dakord, po kjo nuk e, nuk e pengon si që ka ndodhur tashmë. tashmë, Po për ne ka rëndësi që të rritë ndërgjëjsimit dhe të shikohet se si është situata këtu.